Ministri i jashtëm rus Sergej Lavrov tha në Beograd se është i shqetësuar nga shtimi i diskutimeve për të ashtuquajtur në Shqipëri e Madhe, të cilat sipas tij mund të çojnë drejt konfrontimeve të hapura në Ballkan. Komentet e tij u bën gjatë vizitës në Beograd, ku ngjarjet e fundjavës në Kumanov u cilësuan si pasojë ambicieve të shqiptarëve për bashkim. Serbia synon integrimin në Bashkimin Evropian, por ajo po ecën nëpër një rrugë të ngushtë ndërmjet perëndimit dhe aleatit të tij tradicional Rusis, që nga shpërthimi i krizës në Ukrainë. Mohësisht njofton korrespondenti ynë në Prishtinë Besim Abazi. Ministri i jashtëm rus Sergej Lavrov përsëriti në Beograd mbështetjen e Rusisë për qasjen e Serbisë ndaj çështjes së Kosovës, duke cilësuar ndërkaqësi të absurde përpjekjet atyre që bën regjinë shkputjes së Kosovës nga Serbia pa kur fare referendumi të vënë në dyshim vullnetin e shprehur të qytetarëve të Krimes që të bashkohen Rusisë. Ministri rus, i cili po qëndron për një vizitë dy ditësh në Beograd, tha se deri vonë askush nuk ishte menduar se mund të ndodhin ngjarje të tilla si në Kumanov, duke u referuar për leshjeve të fundjavës në atë qytet të Maqedonisë. Я уже сказал о нашем беспокойстве в связи с возрождающимися призывами. Kam shprehur shqetësimin me shtimin e diskutimeve për të ashtuquajtur në Shqipëri e Madhe. Kjo është rruga drejt konfrontimeve të hapura në Ballkan dhe nuk mendoj që cilëdo politikan do të guxonte të fliste për këtë, do të bënte thirrje për krimin e Shqipërisë së Madhe. Jemi të shqetësuar edhe për Maqedoninë dhe faktin se ngjarjet atje mund të jenë shprehje ambicieve terroristëve përgatitur Amir. Jemi të shqetësuar për Kosovën dhe Bosnin, shteti islamik tashmë është aktiv në Ballkan dhe jam i sigurt që Brukseli e sheh këtë, por si në turpe pranon se e di çfarë po ndodh në Ballkan, tha ministri Lavrov. Ndërsa shefi i diplomacisë serbe Ivica Dačić tha se ideja e kryeministit shqiptar Edi Rama për bashkimin shqiptar në Ballkan nuk është dënuar nga Brukseli, Washingtoni dhe vendet tjera në perëndim. To je posljedica toga jeste i politika aktivnost. Pasoj e kësaj është aktiviteti politik, por dhe bepimtari të formave tjera si që ndodhur në Maqedoni, tha ai, duke kritikuar ashpër vendet përëndimore për qëndrimin e butë ndaj zhvillimeve në Kumanov. Serbia vazhdon të ruaj lidhjet emocionale e kulturore me Moskën, posaçërisht për shkak të qëndrimit të saj kundër pavarësisë së Kosovës që u shpall në vitin 2008 me mbështetjen e Shteteve të Bashkuara dhe Evropës Perëndimore. Presidenti serb Tomislav Nikolić vlerësoi qëndrimin rus kundër kësaj pavarësie, ndërsa shprehu si tha shqetësimin se Ballkani ka shënuar hapa prapa. Se su të posledice takozvane proglašenja takozvane nezavisne države Kosovo i po... Kjo është pasojë e shpalljes së Kosovës së pavarur dhe dëshirës së saj të Shqipërisë që të krijohet një shtet i madh shqiptar që do të ndikonte në kufit të paktën 4 vendeve të rajonit, tha presidenti serb. Ministri rus vlerësoi lidhjet e Rusisë me Serbinë, ndërsa mirëpriti deklaratën e ministrit të jashtëm serb se Serbia nuk do të sakrifikojë bardhënjet e saj me Rusinë për hir të antarësimit në Bashkimin Evropian. Serbia synon integrimin në Bashkimin Evropian dhe shpreson të fillojë negocimin e kapitujve në kuadër të bisedimeve për antarësim gjatë këtij viti, por ajo po ecë nëpër një rrugë të ngushtë ndërmjet perëndimit dhe aleatit të saj tradicional Rusisë që nga shpërtimi i krizës në Ukrainë. Beogradi kishte refuzuar të bashkohet sanksioneve evropiane kundër Rusisë, por në të njëjtën kohë ndonse pa e dënuar aneksimin e Krimes nga ana e Rusisë, është shprehur në mbështetje të tërësisë toksore të Ukrainës. Për Zërin Amerikës, Besim Abazi.